Zgjedhjet e 25 prillit nuk ishin të lira, të ndershme dhe as demokratike. Në 25 prill ishte thjesht finalizimi i ekzekutimit të planit për të qëndruar në pushtet përmes blerjes së votave nga aleanca Rama-Doshi. Ne, Partia Demokratike, e ka denoncuar këtë plan në organet e drejtësisë përpara zgjedhjeve. Por SPAK nuk bëri asgjë. Nuk bëri asgjë për të ndaluar masakrën e blerjes së votave. Në 16 prill kemi kallëzuar në prokurorinë e posaçme antikorrupsion SPAK krimin elektoral të blerjes së votave në zonën e Pukës nga njerëzit e Edi Ramës dhe vet Tom Doshi. Benet Beci, kandidat i Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës, Tom Doshi, kryetar i Partisë Socialdemokrate dhe kandidat në këtë qark, Mark Froku, ish deputet aleat i Ramës me rekorde kriminale, John Gjonaj, kryetar i Bashkisë Puk, dhe disa në punës të tjerë dhe persona privat, kanë vepruar së bashku si një grup i strukturuar kriminal për blerjen e votës me 100 euro për person në zonën e Pukës. Ne kemi vënë në DNI SPAK se në krye të skemës kriminale qëndron Benet Beci, i cili ka angazhuar në zonën e Pukës Mark Frokun dhe gjithë lidhjet e tij kriminale të përdorura që nga zgjedhjet e vitit 2013. SPAK nuk bëri asgjë. Nuk bëri asgjë megjithëse ishte në DNI se në gjegjan të Pukës Mark Froku ka organizuar familjen Luka për blerjen e votave. Në Rap, antarët e familjes Lasku. Në Qerret, administratorin e njësis Martin Përdedaj. Në Qelëz, ka angazhuar për blerjen e votave administratorin e njësis Florin Kolaj, këshiltarin bashkjak Arben Guga dhe shoferin e bashkis Puk Sokol Froku. Në qytetin e Pukës, ka patur disa pika shpërndarjet parave për blerjen e votës, kryesisht lidhje familjare të Mark Frokut apo punonjës në pronat e kryebashkiakut të punës John Gjonajt.